Tifozët kuqezi kanë marrë përsipër zhvillimin e një aktiviteti bamirësie. Në datën 9 dhjetor në stadiumin kombëtar Qemal Stafa do të zhvillohet një ndeshje futbolli mes tyre dhe gazetarëve për të ardhur në ndihmë fëmijëve jetim. Ideja ka qenë e imja sepse un kam lozur diku në rinin tim me portier dhe duke qenë bashkëshoqërues i tifozëve kuqezi madje deri në Bosnjë, menduam që përse këta tifozë që borrasin kaq shumë mos kanë një ekip të lozin një herë dhe gazetarët të cilët janë pjesëmarrës në shoqërimin e eventeve të kombëtares. Atëherë un ftova gazetarët si qendër mediatike Kurajo të bëjmë një ekip. Duhet që gazetarët dhe tifozët kuqezi një herë të vetme të luajnë në Qemër Stafa për bamirësi, për fëmijët e tim dhe kjo do mbetet traditë. Pas kësaj kemi edhe evente të tjera. Do shkojmë edhe në Kosovë, mund të kemi edhe të tjera surpriza, por ja lëm kohës. Sa po dëgjuam për këtë projekt të qendrës mediatike Kurajo, e pranuam ftesën me kënaqësi, aq më shumë që bëhet fjalë për një event i cili të ardhurat e cili shkojnë për fëmijët në nevojë, pra ti mbështesin fëmijët jo vetëm ditën e tyre, domethënë që është 1 qershori, tani jemi para festave t'i bëjmë një dhuratë fëmijëve. Ky aktivitet do të shoqërohet edhe me një spektakël muzikor ku do të marrin pjesë shumë këngëtar të njohur të skenës shqiptare. Hyrja në stadium do të jetë falas për fëmijët deri në moshën 15 vjeçare dhe pensionistët. Ndërkohë që për personat e tjerë çmimi i biletës do të jetë 200 lekë. Të ardhurat që do të përfitojnë nga ky aktivitet do të shkojnë për llogaritë të shtëpisë së fëmijës Zyber Halluli në Tiranë.